Kam frikë se po del dhe në qofë se këto e time shkojnë deri te zbardhja e urdhrusit, kam frikë se po del me një dimension të theksuar vrasësi. Do shkoj deri te klapsusi. Dhe dimension kriminal, të cilën qytetarët sot po e paguajnë jo vetëm me gënjeshtra publike dhe lumda i opozitës, por po e paguajnë me keqeverisje në kurriz të lëkurës atyre katër qytetarëve që humbën në jetën 21 janar. Zoti Thelzio, meqense këtu po flasim për opinionin publik, të disa marrin përsipër që të bëjnë zëdhënësin opinionit publik, atëherë unë sot dua t'ju rikujtoj, dua t'ju rikujtoj faktin që lapsusi i përmendur rreth gjysmëore më vonë mbasi ka ndodhur ngjarja nga ana e kryetarit të Partisë Socialiste ishte një bisedë e zhvilluar mes prokurores së përgjithshme dhe drejtorit policisë. Pra, lapsi për cilin është folur në shkresën që prokuroria çoi për urdhër arrestet asaj kohe. Gjë që neve kemi deklaruar dhe kemi denoncuar qysh në momentin e parë si një provë flagrante e bashkëpunimit midis këtyre dy forcave ose më saktë midis organit akuzës dhe Partisë Socialiste. Sot nuk mund të heshtim dhe të vazhdojmë të bëjmë sikur s'dim ende asgjë mbi këtë bashkëpunim që ka ndodhur dhe tregojmë që secili ka bërë punën e vet. Jo, nuk ka bërë punën e vet. Po FBI është pjesë e bashkëpunimit. Ne kemi kërkuar Edi Rama e bëri raportin, Edi Rama e bëri raportin e ekspertimit të FBI. Ne kemi kërkuar që institucionet të vazhdojnë. Departamenti i Shtetit amerikan është pjesë e Puçit. Të po na thuaj. Sigurisht, sepse institucionet duhet të bëjnë. FBI është pjesë e Puçit, sepse institucionet. Ja Puçi data, ozoj te, një minutë. Pikërisht sepse institucionet duhet të bëjnë punën e vet, ne po ndjekim gjithë rrugën ligjore, pikërisht sepse duhet të ndjekim të gjithë rrugën ligjore dhe të respektojmë institucionet e këtij shteti, ne kemi respektuar sot vendimin e gjykatës, si dhe pretendën e dhënë në paradhënje nga ana e prokurorisë, gjë që nuk është normale dhe kjo është edhe një shkelje tjetër e dytë që faturohet këtij akti. Nga ana tjetër ne kemi vendosur një standard, është e vërtetë. Standardi vendosur është ai i respektimit të institucioneve, e respektimit të institucioneve kushtetuese. Ka dëshmërinë tuaj për të dënuar urdhrin. Unë dua të them, unë thua publikisht do të jap një siguri sot. Unë do të jap një siguri, do të jap të dënosh. Do të jap të dënosh urdhrusit. Zoti Tahir, do të jap siguri. Siguria e parë është që këtu do të ketë hetime të mëtejshme, ato njerëz që organizuan dhe ato njerëz që mi shpërtojnë. Po dakord, ata ato do shkojnë deri në fund. Dhe këtë ta jap sigurinë. Jam dakord. Sigurinë e dytë që do të jap Zoti Tahir është ditën tjetër që do të shkojë mendja ta afrohet te kryeministria. Ti do varesh tek ato palmet atje. Këtë të po ta japun herën e dytë. Ti vet së bashku me kryetarin. Provo dhe shko dhe vetë një herë dorë institucionin e çfarë autoriteti më ka siguri. Po ta them, si qytetari i këtij vendi i cili nuk duroj dot të shoh mostra që kanë 50 vjet që degenerojnë, këtë shtet vazhdon ta bëjnë. Ky është mentaliteti që vrapa. Ti nuk e bën dot më. Ti nuk e bën dot. Ky është mentaliteti, s'ke fal. Ke mbaruar, ka mbaruar kjo periudhë. Periudha që i vristin njerëzit dhe çonin në shkop, ka mbaruar. Ky është mentaliteti që vrapa. Nuk e bën dot. Shurat e bllokut nuk e bëjnë dot më. Nuk e bëjnë dot më mishmash të më. Që vrapa ata kanë dëshirë.